Lezhë do të ketë një tjetër hyrje dhe dalje nga qyteti. Punimet e ndërtimit të urës së vjetër mbi Lumindrin po shkojnë drejt fundit dhe pritet të hapet për automjetët dhe këmbësorët brenda pak ditësh. Ky investim i realizuar me financim të qeverisë shqiptare përmes fondit të rindërtimit do ndihmojë në lehtësimin e trafikut kryesisht gjatë së verës, ku edhe rritet ndjeshëm numri automjeteve. Fakt është një investim i qeverisë shqiptare, i përfituar nga fondet e rindërtimit, me një vlerë prej rreth 2.8 miliard lek, e cila në fakt vjen si një mushkëri, le të themi, për trafikun e automjeteve në qytetin e Lezhë. Kjo urë do shërbeje për të lidhur, le të themi, autostradën kryesore, që do të thotë i gjithë ky varg automjetesh mund të ndërlidhet brenda qytetit nëse do kenë nevojë që të hynë qytet dhe përpasoj nuk kanë pse të presin rallën ose trafikun në gjithë ato autostradë. Krahas autoveturave në këtë urë të sapo ndërtuar, e cila lidhet me aksin rrugor Lezhë-Shkodër, do të kalojnë edhe mjetet e tonazheve të rënda, duke shmangur në këtë mënyrë qendrën e qytetit dhe trafikun që krijohej.